اللهم رب هذه الدنيا استغفر إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما Falënderimet, madhrimet janë gjithmonë për Zotin xhaleshanehu. Atë falënderojmë prej tij ndihmë dhe falje kërkojmë. Kë udhëzon Allahu në rrugën e drejtë, në rrugën islame, nuk ka kush e largon prej saj. Dhe kushdo I cili për veten e tij ka zgjedhur të largohet edhe të devijohet nga kjo rrugë e bukur, nuk ka kush që udhëzon përveç Allahut fuqiplot. Ai është udhëzuesi dhe orientuesi drejt të mirës. Allahu është I cili hap zemrat dhe I mbush me besim me dritën e tij, prandaj ne falenderojmë Allahun elhamdulillah, I cili na ka udhëzuar dhe na ka orientuar në këtë fe të madhe, madhështore, të bukur dhe të pastër, dhe I lutemi Allahut që të na ruaj këtë besim dhe të na pastrojë deri ditën e Kiametit. Dëshmojmë dhe deklarojmë se Allahu është një I vetëm pa shok krijues dhe sundues deri ditën e Kiametit. Po ashtu dëshmojmë dhe deklarojmë se Muhamedi alayhi salatu wassalam është rob dhe I dërguar I tij I fundit, I cili e përmbylli me sukses shpallën hynore që ja ngarkoi Allahu xhaleshanuhu, e çoi në vend amanetin e Zotit, e shpërndau dritën e Allahut dhe kjo fe pothuajse ka hyrë në çdo vend të botës. Allahu xhaleshanuhu në Kurani që lexuam më lart I drejtohet gjithë besimtarëve musliman ku thotë: O ju besimtar, o ju të cilët besuat, keni frikë dhe respekt ndaj Allahut fuqiplot dhe mos vdisni ndryshe vetëm se duke qenë besimtar musliman dhe të bindur ndaj Allahut xhaleshanuhu deri në frymën e fundit. Po ashtu Allahu I drejtohet mbar njerëzimit nëpërmjet Kur'anit famëlar, sepse Kur'ani, drita e Zotit, udhëzimi, është për të gjithë njerëzit, pavarësisht se disa e ndjekin dhe disa jo. Ai I cili e ndjek Kur'anin famëlar ka shpëtuar në këtë botë dhe në botën tjetër. Ai I cili e refuzon Kur'anin famëlar ka humbur këtë botë edhe botën tjetër. Thot: o ju njerëz, keni frikë Zotin tuaj I cili ju krijoi nga një vetë, nga Ademi alayhis salam, dhe nga ai krijoi palën e tij Havan, dhe nga këto dy ushtuan shumë burra dhe gra. Keni frikë Allahun me emrin e të cilit përbetoheni, ruajini lidhjet farefisnore dhe vëllazërore mes jush, se me të vërtetë Allahu është mbikëqyrës mbi ju. E falenderojmë Zotin I cili na e bëri të mundur të arrijmë këtë ditë të madhe, ditë Xumaje, e cila është festë për besimtarin. Dhe I lutemi Allahut që të na falë, të na pastrojë çdo gabim që kemi bërë. I lutemi Allahut që të na mundsojë të bëjmë sa më shumë vepra të mira, të na pranojë ibadetin e kësaj dite dhe ditën e vazhdim. Folëm javën e kaluar për rëndësinë
edhe mirësinë e madhe të kohës, edhe thamë që koha ishte nga mirësitë më të mëdha pas fesë islame që Zoti na ka dhënë. Tani inshallah, për ta përmbyllur edhe këtë temë, do flasim se si ta menaxhojmë kohën, si ta shfrytëzojmë kohën në dobinë tonë dhe jo kundra nesh. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thënë që në ditën e gjykimit kur dalin para Zotit xhaleshanuhu, nuk ka për të lëvizur këmbë e birit të Ademit pa u pyetur për 5 gjëra. Pra do të japim llogari për 5 gjëra. Për jetën, pra për kohën, se si e kemi kaluar. Do të na pyesë Allahu xhaleshanuhu si e ke kaluar jetën dhe kohën tënde. Kemi për të pyetur për rinin, se si e kemi shfrytzuar. Rinin e kaluam në besim ndaj Zotit dhe në vepra të mira, apo e kaluam në shfrenim edhe në vepra të liga edhe në zullum. Ka për të na pyetur Allahu për pasurinë, se si kemi fituar vëllezër. Pra nuk është e rëndësishme që ne të fitojmë pasuri, por më e rëndësishme është mënyra se si e fitojmë, sepse do të pyetemi para Zotit xhaleshanuhu si e ke fituar, në mënyrë halal apo haram. Po ashtu do të pyetet biri i Ademit këtë pasuri që e fitove, si e fitove, por do të pyetet edhe si e ke shpenzuar këtë pasuri. A e ke shpenzuar në mënyrë të lejuar dhe në vepra të mira, apo e ke shpenzuar në harame dhe për të fituar hidhrimin e Zotit xhaleshanuhu. Allahu na ruaj. Kemi për të pyetur për çfarë kemi punuar pra. Për çfarë kemi punuar? A kemi punuar për hir të Allahut xhaleshanuhu? A kemi punuar për të fituar kënaqësinë e Zotit? Apo për çfarë kemi punuar? Dhe kemi për të pyetur se për çfarë kemi mësuar. Çdo gjë që ta mësojmë për hir të Allahut xhaleshanuhu. Çdo gjë që ta mësojmë për t'i bërë dobi vetes në këtë botë dhe në botën tjetër. Çdo gjë që ta mësojmë për të fituar kënaqësinë e Zotit. Çdo gjë që ta mësojmë diçka të lejuar dhe të mirë dhe dobishme për ne, dhe jo të mësojmë gjëra që janë të dëmshme dhe pa vlera. Prandaj, vëllezër të nderuar, sa jemi në këtë botë, të mendojmë dhe të bëjmë llogari vetes tonë para se të shkojmë tek Allahu dhe Allahu të na marrë në llogari. Prandaj edhe sahabët, shokët e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, çdo natë kishte nga sahabët që e merrte një lafz edhe një letër edhe i kërkonte llogari vetes së tij çfarë bëra unë këtë ditë. Fillonte e fala sabahun apo jo? Pas sabahut çfarë bëra? Fala drekën, e fala këndin kështu me radhë. Pra i bënte llogari vetes para se të shkojmë tek Allahu që na bëj llogari Allahu xhaleshanuhu. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thënë një hadith madhështor, janë 2 mirësi të mëdha, janë 2 begati të mëdha që njerëzit nuk ua dinë vlerën këtë botë. Kush janë këto? Shëndeti edhe koha e lirë. Shëndeti. Kur je shëndetshëm, kur je i fuqishëm, të bësh vepra të mira, sepse më pas mund të largohesh shëndetit dhe s'ke mundësi të bësh vepra të mira. Kur je i ri, shfrytëzoj rinin për vepra të mira, shfrytëzoj rinin për të studiuar dhe për të mësuar librin e Zotit xhaleshanuhu, edhe shkenca të ndryshme patjetër. Koha e lirë. Sa nga ne kemi kohë të lirë dhe nuk e shfrytëzojmë për të mësuar, për të studiuar, për të lexuar një libër të dobishëm, për të bërë vepra të mira, por e çojmë të kohën ndam. Prandaj te pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, 2 gjëra nuk va dinë rëndësinë njerëzit. Shëndeti edhe koha e lirë. Vetëm kur ti humbin ato e kuptojmë se çfarë kemi humbur. Omer radhiyallahu anhu ka thënë, e urrej ta shoh ndonjërin prej jush duke e kaluar kohën kot. Pra pejgamberi Omer radhiyallahu anhu e ka urryer atë person që e ka shkuar kohën dëm. As i angazhuar me punët e fesë dhe as i angazhuar me punët e dunjas. Po vetëm rrin kot. As nuk studion fenë e Zotit, as nuk bën vepra të mira për Allahun, por thot as nuk angazhohet për këtë botë për të preokupuar. Prandaj ky njeri quhet i pa vlerë. E urrente Omer radhiyallahu anhu, sepse nuk i angazhoi as për fenë islame dhe nuk angazhoi as për dunjan e tij. Ibn Qayyimi rahimahullah, një dietar i madh, ka thënë, humbja e kohës është më e rëndë se sa vdekja. Pra ta humbësh kohën kot është më e rëndë se vdekja, sepse nëse vdekja të ndan nga kjo botë, humbja e kohës të ndan dhe të largon nga Zoti xhaleshanuhu. Subhanallahu. Pra humbja e kohës kot të largon nga Zoti fuqiplot. Ndërsa vdekja të largon thjesht nga kjo dunja, po me vdekjen nuk merr fund. Me vdekjen është thjesht një proces që do kalojmë nga kjo botë botën tjetër. Por humbja e kohës kot
të largon nga Zoti xhaleshanuhu. Të bëjmë kujdes vëllezër të dashur. Mos ta humbim kohën kot, se do jetë shumë e rëndë për ne në këtë botë, por më e rëndë do të jetë në botën tjetër kur dalim para Zotit, edhe të pendohemi për humbjen e kohës kot, por nuk do të kemi mundësi ta rikthejmë më. Prej formave të humbjes së kohës janë disa. Ulja dhe shtrirja pranë televizorit duke ndjekur programe të ndaluara, Zot na ruaj. Pra, me këtë rast edhe humb kohën kot, por edhe mund të ngarkohesh në gjuna duke parë programe të ndaluara dhe të padobishme. Shëtitja me automjete apo shëtitja në këmbë pa asnjë nevojë. Thjesht po shëtis sikur ka shumë njerëz për të humbur kohën, thot, për të kaluar kohën. Kjo është fatkeqësi e madhe, që njerëzit thjesht dalin për të humbur kohën dhe për të vrarë kohën e tyre, që ishte begatia më e madhe që Zoti na ka dhënë. Si mund ta shkojmë kot begatin më të madhe të Zotit? Koha. Pra njerëz shëtisin me makinë apo ecin kot në këmbë, thjesht për të kaluar kohën. Duke ndenjur shtrirë apo duke fjetur thot me orë të tëra, 10 orë, 12 orë duke fletë gjumë. Kjo është me vërtet prap humbje kohës kot. Leximi i revistave të kota dhe të padobishme, duke përcjell lajme të artistëve, këngëtarëve apo njerëzve të humbur që nuk merr asnjë lloj mësimi apo asnjë lloj dobie. Pra thjesht lexon revista të kota, lexon libra të kota të njerëzve që të ashtu quajtur të famshëm, që fundja fundit asgjë nuk kanë bën dobishme për këtë botë apo për botën tjetër. Kjo është humbje e kohës kot. Qëndrimi i njerëzve para pasqyrës duke netur gjatë, pra duke u stolisur apo duke u zbukuruar, që rrin 1 orë para pasqyrës duke u rregulluar aq shumë, tuti se çfarë po bëjmë. Pse me humb kohën kot? Duke kaluar orë të tëra në rrugë apo në restorante apo në kafeteri kot pa asnjë lloj vlere. Nuk është se Islami ndalon këto që të rish në kafeteri me shokët, bësh një bisedë, por mos të rrim në orë të gjata dhe pa dobi, duke kaluar kohën, duke vrarë kohën. Ose mund të rish duke diskutuar për një çështje të dobishme që t'i bëj dobi të gjithë atyre që janë aty. Duke kaluar orë të tëra në biseda telefonike, biseda të padobishme deri në orë të vona të mbrëmjes, apo në punësit shtetëror, apo në punësit privat që shkojnë në punë edhe nuk e kryejnë punën e tyre siç duhet, por thjesht janë me idenë që të mbaroj koha dhe të shkojnë në shtëpinë time. Edhe kjo është ndaluar. Je pajtuar me punën që bën, duhet ta kryesh deri në pikën e fundit. Sepse nëse e shkon kohën dëm, i ke hyrë në hak vetes tënde, po ashtu i ke hyrë në hak edhe pronarit të punës. Pjesa më e madhe e rinisë ton e kalon kohën pa pasur ndonjë punë dhe pa pasur ndonjë qëllim të caktuar. Është fatkeqësi e madhe që një i ri apo një e re ta kaloj kohën pa një qëllim. Duhet të vendosim vetes tonë qëllim madhështor. Unë do të studioj, do të bëhem ky. Unë do të bëhem ekonomisti dhe muslimani më i mirë. Unë do të bëhem inxhinieri dhe muslimani më i mirë. Unë do të bëhem për shembull avokati dhe muslimani më i mirë. Muslimani këto njerëz don. Feja islame këto njerëz don. Njerëz të ditur, njerëz shkolluar, njerëz të edukuar, që të jenë edhe të ngritur në profesionin e tyre, por të jenë edhe të ngritur në fenë islame dhe në moralin e tyre. Pra, të mos kesh qëllim, por thjesht kalosh kohën tënde kot, që është gjëja më e çmuar për njeriu, kjo është me të vërtetë një fatkeqësi e rëndë për njeriu që ka pak logjik. Pabesimtarët, kur dalin para Zotit xhaleshanu në ditën e gjykimit, do të pendohen rënd për kohën e tyre që e kaluan kot dhe do t'i thonë Allahut që të na rikthej edhe një herë këtë dunjë. Të cilën Zoti i madhëruar e ka të ndaluar që të rikthej përsëri edhe një herë këtë dunjë. Zoti i lartësuar thotë, po për ato që nuk kanë besuar, është zjarri i xhehenemit. Ata as nuk gjykohen që të vendosin, pra që të vdesin dhe të mbarojë puna e tyre, por as nuk u plotësohet ndëshkimi. Kështu i ndëshkojmë secilin person që nuk ka besuar Zotin. Dhe ato do të thonë, o Zoti ynë, na nxjerr dhe të bëjmë vepra të mira, dhe jo si këto vepra që kemi bën që na sollen këtë dënim. Pra na nxjerr edhe një herë o Zot në dunjë, të bëjmë vepra të mira dhe të dobishme, po jo si këto që na sollen këtu në këtë terr. Po a nuk u patëm dhënë juve aq kohë, thot Zoti? A nuk ju dham kohë? 50 vjet, 60 vjet, 70 vjet, 80 apo 100 vjet?
Sa keni pasur mundësi të mendoni, a nuk ju erdhen pejgamberët që t'ju këshillojnë thot? A nuk ju erdhi Kurani famullar që t'ju këshilloj? Pse e humbët kohën kot kur tashmë nuk bën dobi më? Pra, kishit kohë të mjaftueshme thot Zoti në dunja për të bërë vepra të mira, kishit pejgamber që ju ka këshilluar dhe kishit libra të shenjtë që ju kanë këshilluar dhe ju kanë orientuar. Prandaj, i lutemi Zotit që sa jemi në këtë botë ta shfrytëzojmë kohën dhe mos bëhemi pishman kur shkojmë tek Zoti se s'ka dobi më, nuk kthehemi më në këtë botë. Allahu na mundsof që ne të kryejmë sa më shumë vepra të mira, sa më shumë vepra të dobishme. Allahu na mundsof që ne ta shfrytëzojmë kohën në maksimumin e saj për veten tonë, për familjen, për shoqërinë dhe për të gjithë njerëzit, sepse kush i bën dobi njerëzve është njeriu i vlefshëm tek Zoti xhaleshanu. Ne kemi edhe shembullin e të parëve tanë se si e kanë shfrytzuar kohën ato. Brezi më i mirë që ka qenë shok të pejgamberit alayhis salatu wasalam, Omer ibn Khattabi, ka thënë, e kur të flej unë, pra ai i bën të llogari vetes kur të flej unë, pra nuk donte as në flet gjumë. Aq të rëndësishme e çunte kohën e tij, sa edhe gjumë nuk donte me flet. Nëse flej natën, thot, e humb të drejtën e Zotit për bë adhurime, që është shumë adhurimi i mirë natën. Por nëse flej ditën, e humb të drejtën dhe hakun që kanë ndaj njerëzve të mi, sepse ai ishte udhëheqës i popullit musliman. Pra ai nuk donte as me flet fare as natën as ditën. Natën donte të adhuronte Zotin, ditën donte që t'i shërbente njerëzve që kishte nën sundim. Sad ibn Muadhi ka qenë një sahabi i madh, i cili në moshën 30 vjeçare ka pranuar Islamin dhe ka vdekur në moshën 37 vjeçare. Pra ka jetuar 7 vjet në fen Islam. 7 vjet, por ai e ka shfrytzuar kohën 7 vjeçare aq shumë dhe aq mirë, saqë kur ka vdekur Muadhi, thot pejgamberi selam, është trëmbitur arshi i Zotit xhaleshanu. Aq madhështor ka qenë ky njeri dhe aq i vlefshëm ka qenë ky njeri tek Zoti, saqë edhe me lajket kanë bërë dua për këtë njeri të madh Sad ibn Muadhi. Pra 7 vjet jetë në fen islame, po 7 vjet e ndriçoi veten e tij, i boni dobi shoqërisë, i boni dobi vendit ku ishte, saqë kur ndroi jetë u dridh arshi i Zotit xhaleshanu. Muhasibiu, një dietar Zotit më shërof, thot, po të ishte e mundur që koha të ishte një mall tregtie dhe ta blija atë, atëherë tër pasurinë time do ta kisha shpenzuar për ta bler kohën e lirë. E kanë pyetur prej kujt do ta blesh këtë kohën e lirë ti? Ai tha, do ta blej prej atyre njerëzve që janë neglizhent ndaj kohës dhe që e shkojnë kohën ndam. Po të ishte tregti koha, do t'i shikoj ato persona që neglizhojnë kohën edhe do të vablija me para ta merre unë kohën e tyre. Aq e rëndësishme është koha për ta shfrytzuar në vepra të mira. Ibn Rejepi el-Hambaliu thot, një dietar i madh, me duart e mia i kam shkruar më shumë se 2000 libra. Nuk ka pas kompjuter, nuk ka pas makinë shkrimi, kanë shkruar me dorë, ka shkruar mbi 2000 libra. Kur ka vdekur Ibn Rejepi, i kanë marrë librat e tij dhe i kanë përpjestuar me ditët e jetës së tij dhe kanë vërtetuar, por çdo ditë të jetës së tij ka shkruar 9 libra. Si e ka shfrytzuar kohën ky njeri i madh? 9 libra në ditë ka shkruar ai me dorën e tij. Edhe penda e dietarit barazohet me gjakun e shahidit në luftë. Subhanallahu, sa rëndësishme. Si kanë shfrytzuar kohën këto njerëz? Ku jemi ne sot pra? Ndoshta kanë ndryshuar pak rrethanat dhe situatat, por ne janë lecuar shumë gjëra. Të lexojmë libra të paktën. Ta marrim një libër çdo ditë, merre një libër dhe lexoje. Vendosi qëllim jetës tënde që unë do të lexoj libra. Merr një libër, mbaroje, fillo librin tjetër, lexo. Leximi ta ndriçon mendjen, ta ndriçon zemrën, ta tregon rrugën për të afruar me Zotin. Libri ta shton kënaqësinë dhe lumturinë e kësaj bote. I lutemi Allahut ta falë, ta mëshiroj dhe lutemi Allahut që këtë mirësi dhe begati të madhe ta shfrytëzojë ashtu siç duhet. ألا إن أحسن الكلام وأبلغ النظام كلام الله ملك العزيز العلام كما قال تعالى في الكلام وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. بارك الله لنا.